Përshëndetje të ndëruar shikues, nisim edicionin e orës 17. Vetëm gjatë kësaj jave në pikat kufitare Muriqan dhe Hani Hotit janë përpunuar të dhënat e afro 49.000 personave. Të shumtë janë turistët e huaj, të cilët tregojnë se pushimet e vjeshtës zgjodhin të kalojnë në Alpet tona. Jo vetëm në rrugët e qytetit të Shkodrës, por edhe në dy pikat kufitare të Muriqanit dhe të Hanit të Hotit, vërehen turistë të shumtë, të cilët hyjnë dhe dalin për në vendin tonë. Vetëm në 24 orë të shkuara, pranë këtyre dy pikave kufitare, janë përpunuar të dhëna për 11.588 shtetas, nga të cilët rreth 7.000 kanë dalë. Radhët e pritjes janë evituar, por sërish të shumtë janë turistët të cilët kanë zgjedhur vendin tonë për të kaluar pushimet në vjesht. We are from Germany. Unë jam nga Gjermania. Ne ishim me camping në Shkodër për disa ditë dhe tani po kthehemi në shtëpi. Ishte shumë bukur. Shqipëria është shteti bukur dhe ne do kthehemi sërish vitin tjetër për të parë Alpet. In Shkodra, we was... Jemi nga Austria, kemi qenë dhe më përpara këtu. Shkuam edhe në Maltëzi dhe tani u kthyem sërish në Shkodër. Sot po ikim në shtëpi. Na pëlqen shumë natyra, mali dhe njerëzit. Vetëm përgjatë kësaj jave, pranë pikave kufitare të Muriqanit dhe të Hanit të Hotit janë përpunuar të dhëna për 48.527 shtetas. Donë se jemi në vjesht, zona e Ranës Hellon në Shëngjin betet një prej destinacioneve turistike nga më të preferuarat për vizitorët me kampera, favorizuar kjo edhe nga koha e ngrohtë dhe plot diell. Rajoni i Lezhës është kthyer në një destinacion mjaft të pëlqyer për eksploruesit e natyrës. Teksa jemi në sinën e vjeshtës, numri i turistëve me kampera është mjaft i lartë, kryesisht në zonën e Ranës së Hedhur në Shëngjin. Të ardhur nga vende të ndryshme të botës, turistët vlerësojnë bukuritë natyrore, mikpritjen e vendasve dhe kushtet e përshtatshme klimaterike për pushime në çdo stinë. E kam parë në Instagram vendin dhe vendosa që të vi bashkë me familjen time. Lezhë na ka tërhequr shumë. Këtu ka det, lagun, mal dhe mbi të gjitha ushqime shumë të shijshme. Me pak fjalë po e kalojmë shumë mirë pasi edhe njerëzit janë shumë bujar dhe mirëpritës. Këtu tek Rana e Hedhur është një mrekulli e vërtetë dhe po qëndrojmë për disa ditë pasi edhe moti ka qenë i ngrohtë. Pasi kemi shëtitur në disa vende, bashkë me një grup mish, vendosëm që të vim edhe këtu në Shqipëri. Lezhë na kanë sugjeruar dhe vendosëm që të ndalojmë, po e kalojmë shumë mirë. Natyra dhe njerëzit janë të mrekullueshëm. Do ju sugjeroja çdo kujt që të vi këtu sepse vërtet ja vlen të kalosh ca ditë. E dua shumë Shqipërinë. Moti i ngrohtë me diell, thon operatori turistik, ka bërë që Shëngjini edhe në vjeshtë të frekuentohet nga turistë të shumtë nga e gjithë bota. Ta prej Gjermanisë, prej Austrisë, Hollandë. Këta ju mungon kja temperaturë. Kja është verë për të atje. Apo në të vire shëtisin, gjithë Shqipërinë. Krahas bregdetit, Lezhë është mjaft tërhiqëse dhe për kulturën, historinë dhe gastronominë, duke ofruar në këtë mënyrë turizëm gjithvjetor. Kuksi po një vizitor edhe nga Azia e Largët. Një grup turistësh të ardhur nga Singapori dhe Malajzia vizituan qytetin veri lindor. Në Guid ishte përfshirë edhe vizita në një punishte artizanale. Kuksi dhe Prizreni po bën qytet atraksioni nga turistët e Azisë Largët. Një grup nga Singapori dhe Malajzia kanë ndërmarrë një tur në vendet e Ballkanit, ku ndalesa e parë ishte në Kosovë e më pas edhe në Kukës. Kanë një interes thjeshtë madh, kryesisht për Shqipërinë. Shqipëria është bërë një hit në Singapore dhe Malajzi në lidhje me turizmin. Por me që ata janë nga një vend shumë i largët dhe duan të ta shfrytëzojnë të gjitha të mundësinë për të ardhur në Europë, në Ballkan, ata kanë bërë një kombinim për ato këtyre tre shteteve, Shqipëri, Maqedoni dhe Kosovë. Turistët vizituan edhe një punishte me punimet artizanale tradicionale të zonës. Në Azi, sipas tyre, punimet artizanale me dorë nuk janë të përhapura sa në Kukës ose thuajse as pak. I think it's very good to preserve. Është shumë bukur, por shumë intensive. Për mua, 3 muaj për të përfunduar një qelim janë shumë, kur në ditët e sotme ekzistojnë një shumë lëshmëri makinerish. Mendoj se Prizreni që vizituam dhe Kosova janë rritur shumë që nga koha e luftës deri më sot. Jemi shumë të lumtur të shohim se si ka ndryshuar Kosova. Shumë natyre bukur, ecje të gjata dhe ujvara. Dhe vërtet ja sugjeroj çdo kujt të vizitojë Kosovën dhe Shqipërinë, veçanërisht njerëzve nga Singapori dhe Malajzia.
Duket se kohët e fundit, Shqipëria po njihet tashmë edhe nga Azia e Largët. Erion Leka nga Tirana është një ndër guiderët turistik më të njohur në vendin tonë. Prej 13 vitesh, pasionin për historinë dhe turizmin e ka kthyer në profesion. Prej vitit 2011, Erion Leka nga Tirana ka zgjedhur të ndjek pasionin e tij për udhëtimet dhe historinë, duke u angazhuar si gui turistike. Ai e ktheu këtë pasion në profesion, duke drejtuar grupe të shumta turistësh nëpër Shqipëri. Kam nis rishtazi, kam nisur thjesht me disa shokë dera xhamis. Vetëm aty kam nis duke shpjeguar disa turistëve. Pastaj kam dalë edhe në një zyrë incoming vetë, që punoj edhe aktualisht. Është një nga profesionet më anti-stres, do thoja unë, por se edhe më të vështirë. Erioni dalet shpesh në qytetin e Gjirokastrës, ku me një përkushtim të veçantë prezanton për vendasit dhe të huajt tërheqjet unike të historisë pasur të këtij qyteti të lashtë, duke ofruar një përvojë të veçantë për çdo që e viziton. Thelbi kryesor është skala e Gjirokastrës, pazari, po zakonisht edhe ke siti arkeologjik i Antigones, gjithashtu dhe Adrianopoli. Rastet ja. Vizitojmë edhe liqenin e Virovit, Mali Çajupit, Lukina Drinës, rast 85 km, 84.6 aktualisht. Për të rinë që synojnë të ndjekin të njëjtin rrugëtim, Erioni ka një apel. Vullneti dëshira, se po nuk e patë dëshirë, a e shekot, gjithashtu përgatitje, sa më shumë përgatitje, dhe përgatitje fizike. Duhet të jesh i aftë fizikisht që ta përballosh si punë. Në këtë mënyrë, Erion Leka vazhdon të jetë një ambasador i turizmit kulturor, duke pasuruar përvojën e vizitorëve në të gjithë Shqipërinë. Tregu i Orizit në qytetin e Vlorës, i cili është mbyllur dhe hapur disa herë për shkak të kushteve, do të nënshtrohet rekonstruksionit. Radio Televizioni Publik Shqiptar ka siguruar projekti den që ndodhet në bashkinë e Vlorës. Tregu i Orizit në qytetin e Vlorës, i cili mbetet tregu më i afërt për pjesën më të madhe të banorëve, i vendosur në qendër të qytetit, do t'i nënshtrohet rikonstruksionit. Tregu është mbyllur dhe hapur disa herë për shkak të mungesës së kushteve. Megjithatë, ai sot ende vazhdon si një vend tregtimi i frutaperimeve dhe konfeksioneve. U kam 25-30 vjet po bëj fare. Kanë një punë? Po, bëj, u shemi. Pa. Kushtet si keni? Ja, në shit, në erët, në të ftohet këtu rrim në shit, që dhe po makina, bicikletë, këta gjitha harë kanë guadhme, jo vetëm këtu, po ku ndonë qdo rrugë ashtu, shkallon dhe qka, dhe dha ishtë njëra. Ka nevoj për investim? Pa tjetë. Radio Televizioni Publik Shqiptar ka arritur të siguroj projekti den që ndodhet në bashkinë e Vlorës. Është një projekt i hartuar nga zyra urbanistike pranë bashkisë së Vlorës me financim të qeverisë shqiptare që pritet të nisë së shpejti e që pritet të prek një pjesë të tregut të Orizit. Duke nisur nga hyrja aty ku lidhet tregu Orizit me bulevardin Ismail Qemali, njohur ndryshe si shkallët e bananës, e deri në mes të tregut. Projekti miratuar tashmë për tregun e Orizit do të jetë një projekt pilot i cili pritet të përfshijë të gjithë hapësirën e tregut, ndërsa së shpejti nis puna për rikonceptimin e gjysmës së parë të tregut në modelin e kioskave multifunksionale. Korça feson sot 80 vjetorin e çlirimit. Dita kur qyteti ngriti flamurin e lirisë është përkujtuar përmes një ceremonie solemne ku janë risjedhë në vëmendje ngjarjet e asaj dite dhe u është bërë homazh të gjithë atyre që kontribuan në lirinë e qytetit. 80 vite më parë, qyteti i Korçës ngriti flamurin e lirisë. Ceremonia solemne për të kujtuar këtë datë të rëndësishme ka filluar me interpretimin e bandës së qytetit tek sheshi përpara teatrit. Më pas aktiviteti ku merrnin pjesë veteranë të luftës, familjarë të familjeve të dëshmorëve, si dhe përfaqësues të pushtetit lokal e qendror, ka vijuar me fjalët përshëndetëse. Nuk mund të flitet për lirinë e Korçës pa përmendur luftëtarët e kësaj krajine, që me idealet e lirisë, shpirtin luftarak dhe me frymën e larta dhe dashurisë, duke lutuar dhem për dhem me armikun i sollën 24 tetor 1924 lirinë e shumë pritur. E kemi obligim, e kemi nder që të vazhdojmë të mbajmë gjallë ato idealet të ati populli që u bashkua si asnjëherë tjetër në jetën e vetë për të qenë së bashku dhe këtë ditë kaq të bukur. Përfaqësuesit e pushtetit vendor kanë shprehur mirënjohje dhe respekt për dëshmorët që i sollën Korçës lirinë.
Lufta antifashiste, nacional-shqiptare, ka qenë dhe mbetet një pikë e palëvizshme referimi. Dhe ne të gjithë kemi detyrimin patriotik, atdhetar dhe kombëtar nderimin e kësaj lufte. Ceremonia përkujtimore në kuadër të 80 vjetorit të çlirimit të Korçës ka vijuar me një koncert festiv, duke i dhënë ngjyrat patriotike kësaj dite si një nga më të rëndësishmet në memorien historike të banorëve të Korçës. Dambrini Shamli është një ish partizane e luftës nacional shlirimtare, sot pas 80 vitesh, edhe pse në moshën 94 vjeçare kujton çdo detaj të asaj dite ku forcat partizane dhe batalioni ku ajo bënte pjesë hynë në Korçën e çliruar nga nazifashistët gjerman. Sot mbushën plot 80 vjet nga dita e çlirimit të qytetit të Korçës. Lambrini Shamli ishte partizanja më e vogël e batalionit të saj, vetëm 14 vjeç, dhe sot në moshën 94 vjeçare e kujton me mall atë ditë kur hyn në Korçë si çlirimtar. Ne kembe hunisëm me formacionin me kompani, erdhëm në Korçë. U takuan dhe ishit kuptohet të komandat e batalioneve me komandën e qarkut. Ne e pritëm e baroritje, me gëzim të matë, me qitë jarë më shatje ku qemë, me këngë dhe me vale. Edhe pasaj unisëm nga Leskoviku në këmberët më Korçë. Na quen në për baza edhe festojim dhe në bazat e familjes për shërim në bazë në familje. Festonim shlirimin e Korçës. Lambrini Shamli shprehe se edhe sot pas 80 vjetësh ndihet krenare që i ka shërbyer atdheut, edhe pse sot, në moshën kur ajo doli partizane, fëmijët janë ende në botën e lojrave. Ne vendihemi për atë që kemi bërë krenar. E kemi bërë për atdheun, për vendin, për popullin, për të mirën. Vendi dhe më tenë lëngon të mele me mend, moshë time të marë dy feku në kra dhe të dalë të lerë familjen, të dalë në malë, të ri pa bukë. Pas Korçës, qytetet e Shqipëris u çliruan një nga një deri në çlirimin e plotë të vendit në 29 nëntor. Bashkëpunimi i ngushtë me supermarket me synim punësimin është në fokus të punës së shkollës profesionale Arben Broci në Shkodër. Një pjesë e nxënësve të saj studentë të degës së elektronikës tashmë janë të punësuar nga biznesi privat. Sektori i biznesit po shpreh një interes të lartë për nxënësit e shkollave me karakter profesional në mënyrë që t'i mundësoj atyre punësim në sektorët për të cilët ata specializohen. Kërkesa e tregut për forcat e kualifikuara të punës ka qenë e lartë në shkollën industriale Arben Broci, shprehet Nesti Kiri, mësues i lëndëve profesionale të elektroteknikës, sipas të cilit një pjesë nxënësve janë punësuar në sektor të ndryshëm privat. Kemi kontrata të rregullta nëpërmjet shkollës së mesme dhe biznesit, nxënësit e çojnë në praktikë në mënyrë që të mësojnë sa më shumë u të lidhin teorinë që bëjnë profesionale bashkë me praktikën. Çdo ditë bizneset ndryshme të vinë na kërkojnë, kemi nxënës që kanë dëshirë që të praktikohen për të qenë pjesë e stafit të tyre. Nxënësit janë shumë të rrësuar sepse përveç asaj që mësojnë, mund të jenë motivuar i fije ndoshta edhe komunikisht. Kiri ka edhe një mesazh për të gjithë të rinjtë, të cilët synojnë të largohen jashtë vendit. Shikoni, ndërtoni të armën në vendin tuaj. Ju ofrohet një mundësi, ju ofrohet një punësim i sigurt, ju mësohet një armë, normal, sepse ne duhet të japim vendit, por ashtu siç kemi mund të kemi shumë defekte të tjera që edhe vendi duhet të na japë ne. Shkolla industriale Arben Broci në Shkodër njihet për fokusin e saj në përgatitjen e të rinjve me aftësi praktike që janë të nevojshme në tregun e punës. Në gjimnazin 28 nëntori në Shkodër funksionojnë një numër klubesh të cilët synojnë forcimin e bashkëpunimit mes nxënësve. Sot, ata përmes një panajiri i paraqitën punën e tyre dhe ftuan nxënësit e viteve të para të bëheshin antar të këtyre klubeve. Kjo ente në gjimnazin 28 nëntori në Shkodër ju dedikua klubeve, një iniciative qeverisë nxënësve cila në fokus kishte rritjen e bashkëpunimit mes nxënësve me natyrë edukuese, por edhe argëtuese në të njëjtën kohë. Shkolla jonë është shkolla më e madhe e qytetit, është edhe shkollë qendër komunitare. Kemi shumë nxënës dhe ndonjëherë është e vështirë të shpërndajmë informacionin dhe të gjithë nxënësit. Qëllimi jonë është të shpërndajmë informacion që të bashkëpunojmë dhe të kemi një gjithë përfshirje sa më të madhe në këtë shkollë me shumë talente.
Gjimnazia 28 nëntori në Shkodër përmban një diversitet departamentesh që përfshin shkencat eksakte, shkencat sociale, artin dhe kulturën, si dhe departamenti sporteve olimpike, ku secili prej këtyre departamenteve ka një sër klubesh pjesë të tyre. 28 nëntori njihet për olimpiadet e shumta që ka kalu nër vite dhe ka fitu nër vite, dhe ne juftojmë që të klubi shkencave të bëni pjesë dhe të përfaqësojmë 28-ën. Unë jam pjesë e klubit të mjedisit dhe shëndetit dhe sot do të cilim një grup i cili është shumë aktiv, bazohet në punë konkrete, vullnetare, duke gjelbrua dhe një pjesë të kandit të futbolit. I ftojmë gjithë nxënës si të jenë pjesë e klubit Lipajt, pasi është një klub i cili besoj se cilit prej nesh do na shërbej jo vetëm për të tanishëm për edhe të ardhmen. Tu gjenë të tana llojet e sportave që bëhen në shkollën tonë, edhe jena gjithmonë në promovimin e të tana sporteve, edhe morëm gjithmonë edhe vajza edhe djem si në ping pong, si në basketbol, si në volleyball të tana sporti. Mas me pas frik me shpalos talentin tanë, por ama në qose dhe jepet mundësia me shpalos pëse mund është marrit majat. Për mes mesajëve dhe informimit, antarët e departamenteve ftuan nxënësit veçanërisht ato të viteve të para që t'jen pjesë e klubeve. Në fshatin Dvoran të Korçës është organizuar festa e modës, një fest e bërë tradit për vitesh që synon ekspozimin e varieteteve që prodhohen në këtë zonë, por edhe si një ditë argëtimi në përfundim të vjeljes së mollëve. Qarku i Korçës është një prej prodhuesve më të mëdhenj të mollës në vend, ndaj dhe për të disatin vitradhazi është organizuar festa e mollës. Kjo fest, ashtu si është bërë tradit prej vitesh, ka zënë vend në fshatin Dvoran të Korçës, aty ku fermerët kanë prezantuar varietetet të ndryshme të këtij fruti, të cilat prodhohen në këtë zonë. Janë varietete autoktone dhe të importuar me varietetet e reja. Si vit prodhimi ka qenë shumë i mirë, i kënaqur me fjalë, por çmimi ka qenë çik i ulët. Keni filluar të shisni? Po, një pjesë po, kemi filluar për tregun e vendas dhe pjesën tjetër kemi magazinuar në frigorifer. Festa e mollës në Dvoran është një mënyrë e mirë për të ekspozuar varietetet që kultivohen në këtë zonë, ndaj dhe Bashkia e Korçës e ka mbështetur prej vitesh këtë organizim. Këto festa i shërbej në krimit të një atmosfere të gjallë në zonën ku organizohen, në fshatin ku organizohen dhe në perspektivë mund të jenë edhe pjesë e paketave turistike të Bashkisë Korçës. Për gjithë këto arsye janë festat cilat janë stimuluar nga në bashkisë dhe do të vazhdojnë të organizohen të tila edhe në të ardhmen. Në qarkun e Korçës janë 3600 hektar të mbjella me mollë, ndërsa si vjet janë prodhuar rreth 80.000 ton mollë. Eventi bëri bashk vizitore familjar, të cilët deri në orët e vona të mbrëmjes festuan në tingujt e muzikës, kërcimit dhe degustimit ushqimeve tradicionale të zonës. Në Tropoj organizua panairi i produkteve lokale, bujësore dhe blekturale. Të tjera aktivitete synojnë afrimin e konsumatorve me prodhimin vendor dhe lokal. Në pedonalin e qytetit të Bajramcurit u mbajt një aktivitet me qëllim promovimin e prodhimeve lokale si dhe vënjen në patë të potencialeve turistike të Tropojës. Gjevdet Hoxha, drejtori i organizatës Integrimi me mbështetje të Bashkisë Tropoj, thotë se është një mundësi e mirë ku fermerët dhe operatorët turistik të shumtë në numër të flasin për eksperiencat dhe produktet e tyre. Ky panajër ka për qëllim që të promovojë prodhime tradicionale të Tropojës, duke filluar me mjaltin, me bronicën, me gështenjen dhe produktet e tjera tradicionale që ne kemi përdorë në dërvite në guzhinat e Tropojës. Në kuadrë të kësaj dite, fermerët e zonës tregojnë në panajër për punën e përditshme të tyre, ku theksojnë se në këto prodhime mbajnë familjet e tyre. Merëm, gjithmonë ne kemë se tradit, merëm, kemë 80 koshere, letë, 80 koshere letë, kurse për rrush e kemë 52 lëmë vareshta. Po, në këto dytë produkte mbajnë familjen. Me këtë punë, ne kam rritë 7 fëmijë, i kom shkolluar me shkollë lartë, me të cilën unë kom pas shumë rezultate. I bëj gjitha llojet e çeleve të ftonin, gjitha llojet e kompostave, edhe me këtë punë jam të ju morë që 7 vjet. Kompost kërkesa, kompost edhe kom. Sidomos për kumulin e egër kom shumë kërkesa. Promovimet të tilla janë një mundësi e mirë për zhvillimin e zonës, si dhe Tropoja her pas here ka bërë aktivitete mbi çeljen e sezoneve turistike në shumë zona të saj.
Otto Zëra ish agronomi dal në pension ka mbi 50 vjet që është përkushtuar kultivimit dhe kujdesit ndaj pemtarisë. Në rreth 7 dynym tok, ai ka mbjedhur mbi 12 lloje të ndryshme pem frutore, duke patur jo vetëm përfitim ekonomik, por edhe shumë kënaqësi. Foto Zëra ka mbi 50 vite të jetës së tij që ja ka përkushtuar bujqësisë dhe në veçanti pemtarisë. Çdo ditë ky 71 vjeçar i drejtohet tokave të tij në topullaraj të Gjirokastrës, ku ka kultivuar rreth 12 lloje të ndryshme pem frutore. Sipas tij, muaji tetor është vendimtar në prodhimtarinë e vitit që vjen. Çdo pem do kujdes të madh. Prej 50 vjetësh punuar që nga verive deri këtu tani, kam mbjellë që nga qershia, gjerë, te kur maja, gjitha konverin e gjelbër. Ka filluar gjithashtu përgatitja për punimin rreth pemve dhe plerimin e tyre me ple kompleks. Nevojat e mbështetjes së fermerëve me anë të subvencioneve janë të mëdha. Për këtë fakt, fermeri drejton një apel. Ligji që kanë nxjerrë Ministria e Bujqësisë për dhënien e subvencioneve vetëm mbi 1 hektar është e pa drejt. Kjo ndihmon më tepër ata që kanë marrë toka me qira dhe ata që kanë sipërfaqe të mëdha mbi 1 hektar. Kjo është e pa drejt. Foto Zëra investon kohën dhe energjinë e tij në rreth 7 dynym tok, ku përveç kënaqësisë që merr nga prodhimet e shumta, ka ditur më së miri të menaxhojë resurset natyrore, duke promovuar kështu edhe zhvillim të qëndrueshëm. Fshati Andon Poçi në Gjirokastër është një fshat që fal bukurisë që ka, historisë dhe mikpritjes së banorëve me traditat vdhehe, gjallë interes edhe tek vizitorët e huaj. Në këto ditë vjeshte ne ishim pranë banorëve të fshatit. Në fshatin Andon Poçi të njësisë administrative Odrije në bashkinë Gjirokastër, fshat që është i përbër nga banora rumun, edhe pse shumica që kanë ngelur dhe jetojnë aty janë kryesisht të moshuar, sërish në këto ditë vjeshte i gjen duke punuar. Disa mbjellin tokat me produkte testinës, e të tjerë përkujdesen për lajthit që fshati ka tradit. Tani është periuda që do punuar, çdo gjë tema, punojt në tetor dhe në ndorë. Ne mirem me punimin e lajthive tani. Këtu, këta që ngelin, do më thënë, e kanë bajtur fshatin e gjallë me se thuash jo me njerëz, po toka të tërë me bakshë me gjera. Ky është një fshat rreth 6 kilometra larg qytetit të Gjirokastrës, i cili fal bukurisë që ka, historisë, produkteve bio dhe mikpritjes së banorëve me traditat vllahe dhe ushqime tradicionale të këtij komuniteti, gjallë interes edhe tek vizitorët e huaj. Vinin ca me kuaj. Dhe rinë të një shtëpi këtu. Vinë nga të turista dhe të shpia i me flanin. Ishë një 5-6 turista. Vinë nga të rëshet dhe bire, vinë në qabë që rinë flanë këtu, se vinë të lokalit. Edhe pse në fshat nuk ka një bujtin familjare për turistët, shësërish banorët e shojnë turizmin si një mundësi të mirë për zhvillimin e fshatit të tyre dhe rikthimin e të rinjve që janë larguar. Në qarkun e Fierit ka nisur vjelje e ullirit. Ky qark mbulon 20% të prodhimit të ullirit në vend. Specialistët këtë vit e cilësojnë mjaft premtues, si për sasin, ashtu edhe për cilësin. Në qarkun e Fierit ka nisur vjelje e ullirit dhe prodhimi vaj të ri. Specialistët e bujqësisë thonë se sezoni këtij viti duket premtues. Sipas Ladi Pashaj, ky vit cilësohet i suksesshëm për kulturën e ullirit, duke nisur që nga mbjellja, lulëzimi dhe përpunimi. Për mua si specialist që po bëj 40 vjet në këtë detyrë, është e i vetëmi vaj që tek neve është vaj bio, për arsye sepse fermerët nuk e trajtojnë ullirin me preparate të cilat janë të ndaluara dhe nuk e një pasur infekcion të ulliri. Pra ndaj këtë vit do dali vajt me cilësi shumë të shkëlqyer nga të gjitha vlerat që ka. Në interes të fermerëve është dhe shtimi i numrit të fabrikave të prodhimit të vajit. Në qarkun e Fierit të mbështetura financiarisht me kredi janë 60 fabrika, ku 30 janë vetëm në njësinë administrative Cakran. Ndërsa përsa i përket çmimit, fermerët thonë se është i njëjtë me atë të një viti më parë. Si me vitin e mbashëm, si vjet është më ndryshe. Cilat lloje premtojnë më shumë? Premtojnë këto vajt janë koronet, këto
këto vajzat janë më mirë. Keni hyrë me çmimet e vjetshme? Me çmimet e vjetshme deri tash. Do të tëra tokë që kemi ne domasi fshatan përgjithësi domasi zonë peshë. Përdor asnjëri shumë të rrallë përdorin helmin. Si përfaqet e mbjella me ullin në qarkun fjerë zën 20% të gjithë prodhimit në vend të ullirit. Lojet më të kultivuara janë leqino, frantoj, koronek dhe kalinjot. Donë se si përfaqet e mbjella me ullin janë rritur në qarkun e Lezhës, fermerët thonë se thatësira dhe mungesa e sistemit të vaditjes ka bërë që këtë vit prodhimit të jetë më i pakët. Nga ana tjetër, ata thanë se po përballen edhe me mungesën e fuqisë punëtore në kohën e vjeljes. Thatësira e të izjatur e këtij viti duket se ka ndikuar edhe te kultura bujqësore e ullirit në Lezhë. Në fshatin Troshan, një ndër zonat e njohura për kultivimin e këtij produkti, prodhimi është më i ulët se vitet e tjera. Fermerët thonë se mungesa e vaditjes ka ndikuar në këtë drejtim. Ma dobë se vitet e kalum, nga koha thaten kaken, po mungesa është uj vadic. Nuk ka sistem vaditje, na kena investu me pusa privatisht, po mund i do shtetit për ujt. Investimet janë pa me këtu për pemët. Vaditje s'kena se mal mase, këto ashtë. Pra duhet me bo investimet vetë nëse shteti... Teksa si përfaqet me ullin në Troshan, po vinë gjithë një në rritje e gjatë viteve të fundit, dhe çmimi shitjes varion nga 700 deri në 1000 lek litri, problem betet edhe mungesa e fuqisë punëtore për vjeljen e ullirit. Po vjelim një këtë tjetë, shkojmë një këtë tjetë, duke në mund një këtë tjetë shok, me shok një atë i vjelë. Shqitja mija, për shqitja falet mija, fjallë, me tet, ka fillu, dhejt. Prodhimi është shumë i dukshëm, shpenzimet e në të mlona, fëtia punëtore mungon se kënë hikë për forca, kënë hikë. Pra na vjelim me grupe si tonë me shosnis. Kultivimi i ullirit në Troshan është një traditë e hershme. Bashkia Lezhë bën me dije se popunohet për hartimin një projekti për të mundësuar vaditje në këtë fshat, ku pjesa më e madhe banorve merren me bujqësi. Të tjerë gjetje të rëndësishme vijojnë të dalin në dritë nga gërmimet në parkun antik të Amantjes në Vlorë. Bëhet fjalë për pjesë të një skulpture që mendohet se i përket shekullit të parë apo të dytë para Krishtit. Pjesë të një vepre në skulpturë janë zbuluar së fundmi në parkun Amantjas. Drejtori i tij, Orges Fehimi, mendon se kjo duhet i përkas shekullit të parë apo të dytë para Krishtit. Është konstatuar një element skulpture brenda parkut arkeologjik. Në vijim është marrë vendimi në Këshillin Kombëtar të Trashëgimisë Kulturore Materiale për zbulimin dhe dokumentimin e plot të skulpturës, si dhe pasi të bëjë zbulimi arkeologjik, skulptura të ruaj në ambientet e drejtorisë që më pas të ishte objekt studimi dhe ekspozimi për në muzet përkatës. Skulptura e cila ndodhet në mjediset e drejtorisë rajonale të trashëgimisë nuk është zbuluar e gjitha, por vetëm disa pjesë të saj. Për më shumë të dhëna në lidhje me kohën dhe rëndësinë e skulpturës, duhet pritur fjala e specialistëve. Flasim për një skulpturë antike për që i përket një, do të thosha një shtatore që lidhet me një personazh të asaj kohe, por duke qenë se mungojnë pjesët dhe nuk është skulptura e plot, nuk mund të kemi një konfigurim të plot për të thënë që kjo skulpturë i përkiste këtij personazhi apo i përkiste kësaj periudhe të saktë. Gërmimet arkeologjike në këtë park vjojnë të përqendruara në zonën që njihet si logu i pazarit. 30 vjet botimet fishta. Në Lezhë është kujtuar hapja e shtypshkronjës së parë në vitin 1994, e cila do të mbante emrin e Homerit shqiptar. Kjo shtëpi botuese i është përkushtuar nisjes së krimtarisë letrare të atë gjesh fishtës, duke sjell për lexuesin veprat e plota të tij si dhe veprat letrare të emrave MNZ për kombin tonë. Shtëpia botuese Fishta në Lezhë ka festuar 30 vjetorin e krijimit të saj, një iniciativë e ndërmarrë nga Frano Kulli, duke u bërë një smotar i zellshëm i botimeve të krijimtarisë letrare të poetit atë Gjergj Fishta, që nga ajo kohë profili klienti botues ka qenë dhe vazhdon të jetë botimi dhe ribotimi, kryesisht i letërsisë së traditës kombëtare. Sot, kur bëjmë bilancin pas 30 vjetëve dhe numrojmë, bëjmë numracionin e veprave që ne kemi arrit të japim lexuesit shqiptar, jemi sigurisht të lumtur, unë jam shumë i gëzuar. Është kolana veprës fisht, e cila është emblema e botimeve fishta,
por është po kështu botim i plot i veprës mjet dhe plot botime të tjera. Rrugëtimi 30 vjeçar i botimeve fishta u prezantua në Lezhë gjatë aktivitetit ku të pranishëm ishin njerëz të artit, autoritete lokale dhe shumë qytetar. Ne kemi nderin dhe kënaqërin që e ndajmë me ty jetën tu në Lezhë. Dhe sa më shumë njerëz si ti, ne na bëjmë nder. Pa një botues mirë, nuk ka një çiftëzim të mirë, të qartë, produktiv. E gjithë kjo është dhe historitë më të shkëllqyra që ka përduar qytetin i vogël në 3 dekadët e fundit. Ky aktivitet u përmbyll me një koncert vokal dhe instrumental nga grupi Sounds from Shkodra. Në kuadër të ditës së letërsisë Dibrane në bibliotekën e qytetit të Elbasanit është mbajtur një takim letrar kushtuar autorëve Dibran. Kjo nuk është rastësi, pasi biblioteka Qemal Baholli e Elbasanit është dhuratë e familjes Baholli nga Dibra. Në bibliotekën Qemal Baholli në Elbasan, e cila e ka zanafillën tek filantropia e familjes Baholli nga Dibra, është zhvilluar takimi letrar kushtuar ditës së letërsisë Dibrane. Në këtë organizim të pranishëm ishin shkrimtar nga trevat e Dibrës, por edhe Elbasanas, si dhe përfaqësues të pushtetit lokal dhe nxënës të shkollave të mesme të qytetit. Elbasani ju ka besuar atyre dhe i ka vlerësuar për kontributet që kanë dhënë. Dhe ne nuk ka se si të mos jemi mirënjohës dhe sot është dhe një ditë mirënjohje për Elbasanin, për mbështetjen që i ka dhënë Kuntit Dibran në këtë qytet. Drejtoresha e bibliotekës së qytetit Manjola Hatellari foli për lidhjen e ngushtë mes Elbasanlinjve dhe Dibranve, duke kujtuar dhe kontributin e familjes Baholli. Qyteti Rumi Elbasani ka patur një lidhje shumë të ngushtë me Dibranën. Edhe familia Baholli, e cila na ka bërë të dhuratën më të bukur, ndoshta do të them unë, bibliotekën e qytetit, rrëmjet e saj i kanë nga Dibra. Më pas, takimi ka vijuar me një bashkëbizedim midis shkrimtarëve, të cilët sollën për të ftuarit emocionet e punës së tyre artistike, por edhe kërkimet shkencore të zonës së Dibrës. Aktivitetet të tilla vinë në kuadër të muajit tetor, muajit të letërsisë. Në kuadër të veprimtarive kushtuar teturit të letërsisë në bibliotekën Marin Barleti në Shkodër, u promovua libri më i ri i poetes Rudina Çupi. Ajo është dhe autore librash për fëmijë, përkthyese dhe redaktore me përvojë në fushën e botimeve. Në sallën Koliçi të bibliotekës Marin Barleti ishte e ftuar poetja Rudina Çupi. Doemos është libri më i ri i saj që u promovua këtë hint me pjesëmarrjen e nxënësve të gjimnazit 28 nëntori. Në të autoria i servir lexuesit mendime dhe ndjenjat në formën më elegante të dyre si poezi të shpirtit, por që prekim pak nga çdo gjë prej realitetit. Bukuritë shoqërore shumë dinamike të ditëve të sotme, besoj se ka ndikuar goxha shumë në mënyrë që çfarëdo lloj gjëje që është e përmbledhur në këtë libër për të jetë një koncentratë dhe një mendim ose një bisedë me lexuesin që do ta lexoj. Tetori është si një fest për librin shpreh gjatë bisedës Çupi. Kjo periudhë e vitit afron më shumë lexuesin me autorin për rrëdhoi edhe me librin. Tetori është pak a shumë si si muaj mjaltit për autorët, le ta themi kështu, me një batut pasi të gjithë kujtohen për të pikërisht në muajin tetor. Kjo është një gjë shumë e këndshme për ne, por normalisht edhe impenjimet e mundsojnë impenjimet e përditshme. Është një gati një festë e përditshme që mund të zhvillohet në të gjitha vendet ku libri është i pranisur, duke filluar nga shkollat, nga institucionet, nga lexuesit që kërkojnë që të kenë takime të drejtpërdrejta me autorët, dhe kjo është vërtet një gjë shumë e mirë. Rudina Çupi është poeta, autore librash për fëmijë, përkthyese dhe redaktore me përvojë në fushën e botimeve. Ka përfunduar studimet në degën gjuhë dhe letërsi shqipe në Universitetin e Tiranës. Doemos është libri si saj me poezi. Para se të ndajemi, si gjithmonë pas siglës është minutazhi i specialës së ditës. Sot kolegët tanë nga Korça kanë sjellë një material ku trajtohet fenomeni i dhunës në familje. Bashkëndajemi këtu për të ritakuar në edicionin e orës 21. Deri atëherë, mirupafshim.